Kthehemi përsëri që ku është ndërruar, jemi me profesor Demër, po analizojmë çështjen e veriut të Kosovës, pra për konfliktin aktual që është atje. Zoti Demaj, mund të vazhdoni. Po njëtën ku duhet me pas për arsye se iniciativa tila nuk merren edhe po ndikimin e Rusisë dhe tjere që mendojnë me rujt interesat e veta mbrenda, më përmëtaj në atë pjesë e Balkonit. Në këtë aspekt besoj që ardhon përgjigje edhe qeverisë Shqipërisë që para se të iniciativa ose iniciativës cilës i ka hyje atë iniciativë ta rikorrigjoj, ta bisedoj me Kosovën, se unë mendoj që para se mi hyja atë iniciativa ose para se më gjithë gjune përbasht Shqipëria ose Kosovën me një shtetë tjetër du të gjenë gjune përbasht me zvete. Kur gjithë të kjesë, s'ka, na kemi bisedu në mision të kalume se ka sielit për motëna, qoftë nga pola kosovare, qoftë nga jo e Shqipëris, ka sielit për motëra, që onë si vjedhoj e një i noti të keqë, tam primitiv, që ka të baj me egoizmat e njerëzve që kemi lider. Nuk ka qështje nështë e as e institucionim, as e shtetit, so as qështje e egoizmave primitiv që kanë liderët tonë që kush ma tje për të ketë primat në botën shqiptare. E në këtë aspekt, për shumët, ishtë doshtë edhe elita tjera, intelektuale, kudo që jenë, se që qëni, sa brengus për shumë gabimi i liderve politik, a që ma shumë brengus mos reagimi elitave më brenda botës shqiptare që kur shifën që përmëta i lider politik devijojnë, duhet që tjenë elitat intelektuale, duhet që jenë mjetët e informimit, ato cilat duhet që i kontribuojnë po më dojë ti kontribuojnë të mirës edhe të korrigjojnë ose të detyrojnë me u korrigju liderët ta në njërë që mos dhvinë deri të mos marrëveshjes ose deri të ftofjet, cilat kishin me na kushtu në këtë periudhë, në gjitho periudhë, do të na kushtojshin me në qmim shumë atë madhë. Po tjetër ashtë dhe kjo, urno. Për rasin konkret, për konfliktin që është në veritë Kosovës, si vërësoni që ndrimin deklaratat e qeverisë të Shqipërisë për këtë konflikt? Që unë e vlerësoj mas pari qëndrimin e kryeministit Rama në sesion e fundit të asamblesë e Kombëve të Bashkuara si shumë pozitiv. Thirrja për njohjen e shtetit Kosovës, pastaj deklarata që pavarësia Kosovës ka sjellë stabilitet edhe siguri më të madhe në atë pjesë të Evropës, pastaj se kjo asamble Kombëve të Bashkuara është e mangët po një Kosovë të pavarur, edhe ftesat që shtetet që se kanë njohë Kosovën, ta njohin Kosovën, pastaj ftesat që polët përmes bisedimeve të rumbullaksojnë, mosuaj, po mendoj problemet e hapura e vlerësoj si shumë pozitive. Dhe besoj që ashtu duhet veproj kryeministri i Shqipërisë, po njëtën ko duhet veprojnë të gjitha institucionet shqiptare, duhet jenë avokat i Kosovës respektivisht avokat i vetë vetës. Se tu qenë avokat i njëri tjetët, ne jemë avokat i mbrojtës interesa tonë as i kompë. Tjetër, qëndrimi edhe deklaratat e me doj që ke ministrës së punëve të jashtme, Shqipërisë, për situatën veri e vlerësoj si shumë pozitive, si shumë pozitive dhe si një obligim që e ka qeveria e Shqipërisë për Kosovën dhe për gjithë shqiptarë që jetojnë jashtë kufive Shqipërisë. Takimi i sotëm i kryeministit e Shqipërisë me institucionet e Kosovës, respektivisht me kryeministin e Kosovës, besoj që është hap pozitiv në një moment të rëndësishëm kur gjendja në vëri është pak sa ma dramatikën mes Kosovës edhe Shqipërisë. Uroj edhe besoj që të dy kryeministrat do t'jenë të arsyshëm në këtë takim edhe do të bisedojnë të më vëllazërisht, po do të bisedojnë për një kauzë që është interes i të dy shteteve, Kosovës edhe i Shqipërisë. Besoj të rëndësishme është që kur liderët bisedojnë, mundësia për të orë të zidhët më të mira është ma ofër. Po të njëjtën ku edhe rritja moralit, edhe ndjeshmëria dhe krenaria e popullit tonë të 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 rritet ose evolon në një shkollë më të lartë, më pozitive. Profesor Demaj, si do t'jetë zidhja këti konflikti? Që në këtë konflikt është një luj
nervash, loj e testimi menqëris në mes të dy palë. Ni mendoj që pola Kosovarë, nëse donë me realizu qëllimin, nuk du të tërheket për këti qëndrim. Absolut, du të abaj me dije edhe faktorit të mrençëm, edhe serve të Kosovës, du të abaj me dije se ky veprim nuk ashtë i orientuar kuna popullatës të Kosovës po dallim nacionaliteti. Por ky veprim ashtë i orientuar për të mirën e të gjithë popujt që jetojnë mrenda Kosovës edhe për vetë serbet. Nëndy, duhet mos tërheket për edhe t'i tregoj një herë për gjithmonë Serbis edhe bashkësis ndërkombëtare se na dim me qeveris me vetë vetën. Tu mos i cenu interesat e as njerit prejfqive të anë e në këtë ras as Serbis. Nuk ashtë kë hap me i cenu interesat e Serbis. Absolut. Serbia në Kosovë e ka drejtën mu interesu për pakicën serbe. Edhe drejtë nuk ja ka mu hu Kosova kur njëherë, për kundër azi ka thonë ma shumë drejtë Serbisë dhe serbe se sa kanë pakicën ku do në botë. Vetëm duhet Kosova të jetë stoike, e vendosme në rrugën që e ka nisë, duhet të bashkëpunoj në ngusht me faktorin ndërkombëtar, kurse në ngusht duhet të aktivizoj krejt potencialin e saj diplomatik. Se hapi që a bon, kam kështu, me ekzekutim për mes shfrytëzimit njësive speciale, nëse nuk ashtë mirë i koordinum me veprime diplomatike, ajtë ashtë i dënume dhe shtu. Nëse hapi i tilë ashtë i mendum edhe i koordinum mirë me veprime diplomatike, cilat ka, do të punojnë me intenzitet shumë fishum, për mi spjegu faktorit ndërkombëtar se një veprim i tilë ashtë e drejtë e Kosovës. Ashtë e drejtë e Kosovës. Një veprim i tilë ka për qëllim rujtën dhe stabilitetit dhe sigurisë, jo vetëm në Kosovës, po mbrenda kësaj pjesët e Balkonit, të mos cenu drejtat e askuj. Edhe një veprim i tilë ashtë edhe në interesin e përëndimit për të asigurue faktikisht qëllimin që ka me një, për një Balkan sigur, stabil, që i kontribon stabilitet e sigurisë në Evropë dhe në botë. Këtë aspekt besoj që duhet veprim shumë i fort diplomatik i Kosovës bashkë me Shqipërinë me aletet tonë mënyrë që ky veprim i marrë ti kontriboj qëllimit përfundimtar. E në këtë rast qëllimi përfundimtar i dashur të jetë qasje më serioze e bashkësisë ndërkombëtare ndaj bisedimeve. Edhe t'ju bëhet njëherë e përgjithmonë e ditur, edhe pse ata e dinë, që me Serbinë Kosova me këtë standard bisedime mund bisedoj jo veç me vite dhe kohada, edhe me shekuj edhe kur nuk ka me ardhë të zidhja. Të zidhja ka me ardhë atëherë kur bashkësia ndërkombëtare e faktikisht e ushtron presion në vetë mbi Serbinë për ta pranu një realitet për cilin ashtë angazhue edhe bashkësia ndërkombëtare, edhe Kosova, edhe gjithë ata që dojnë poqë edhe stabilitet. Rim ke pyetja e fundit tek vizita e presidentes të Kosovës, zonjës Osmani, e cila ka bërë disa takime këtu në diasporë. Si vlerësoni juve nivelin e takimeve dhe a ka munguar diçka në krahasim me vitet e mëparshme të liderëve të Kosovës kur kanë qenë për vizitë Shtetet Bashkuara të Amerikës në Washington, Shpinë e Bardhë, Kongres, Senat e gjithë? Unë e përshëndes vizitën e presidentes në Amerikë. Mendoj që është një hap i qëllum, i mirë së ardhur që presidentja ta quaj të re tashmë, qenë se është
presidente, për artëfar e Kosovës, ta vizitoj aleatin ma strategjik edhe ma besnik shqiptar. Vizita të tila janë praktikua, janë bërë edhe nga lider tjerë, kosovarë, edhe të shtetëve tjera në, pëmdoj, me rastin e organizimit e asamblese për gjithshme të kombëve të bashkuara. Djetë se Kosova në atë asamble nuk pranohet si antari barabort, me qenë se nuk ashtë antare kombëve të bashkume, për vizitat e tila kanë përqëllim që të shfrytëzohen në mënyrë që presidenti e Kosovës apo përfaqësuesi i Kosovës të kenë mundësi të kontaktojnë me përfaqësuesin nga shtetet e ndryshme të krejt globit, në mënyrë që të spjegojnë realitetin mbi shtetin e Kosovës edhe të lobojnë për njohjen e Kosovës, për njohjen sa më të mëdha ose sa në numër më të madh të Kosovës nga shtetet e tjera. Dihet se në këtë rast presidentja Osmani ka qenë hendikepume në aspektin që qeveria Kosovës ka bo hapt shpejtum, jo mirë të motën, duke i tërhek ambasadarët, po i zavënsu me ko me ambasadarët të ri. Djetë që këto vizita para prakisht i pregaditin ambasadarët në vendet ku egzistohi. Mungesa e ambasadorit fuqi plot të Kosovës në Amerikë ka qenë handicap që nuk i ka mundësue që presidenta të ketë një agent ma të pregaditun edhe të mundësohet që të kontaktoj me nivelin ma të lartë, qoftë nga administrata amerikane, por edhe me nivellet ma të lartë ashtë të shteteve përfaqësuese. Në këtë aspekt ka qenë handicap, pse edhe nuk ka mujtë mi pregadit një agent, për ta ma mirë të organizuar të kontakte që presidenta e ishdasht me bo me komunitetin, me përfaqësuesit komunitetit. Si pasoj e mungesë ambasadorit, kemi një vizit për mendimin tem që është hapë pozitiv, po jo mjaftushëm pozitiv, që i kishtë taku presidentit. E në këtë aspekt ka ndiku dhe fakti që presidentja jonë nuk, akoma nuk është ndo një figur e njoftur në botën, po tham, në botën ndërkombëtare. Nuk e ka ndo një pesh, si kur prej fjole që kanë posë presidentet e ma pashëm, që kanë qenë ma të afirmum, ma të njohur, pa kanë posë një imazh ma të pranushëm, për jirë të asoj që kanë posë mundësi me posë kontakte dhe para asambleje, para pëndojnë takimit të ndryshme, plus edhe në momente caktume me pesh historike për Kosovën, kanë qenë të njohëtur në prej opinionin ndërkombëtar. Këto, në këtë aspekt, presidenta ka qenë në hendikepume, mungesa ambasadorit, besoj që nuk ka arrit ta përmbush qëllimin e vizitës së presidentes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Profesor Demaj, unë të falenderoj shumë për analizën me hëllësi, shumë profesionale, për mesajet sole, edhe për gjitha sugjerimet për politikën, klasën politike, jo vetëm kosovare, për atër shqiptare, me shpresë të takojmë javën tjetër me një tematik tjetër. Që kësë në arruar, e falenderoj në emrin tuaj, profesor Mikel Demën, dhe mirë pafshim në emision në radhës.